Kurum kanë ndërprerë punë në dy prej segmenteve më fitimprurëse për të. Ka njoftuar sindikatën dhe naturisht ka njoftuar punëtorët për një ndërprerje të kontratës së tyre. Pagesë, thotë, për 3 muajt në vijim për ta. Po negocion me ta. Këtë e dini, kurum këta vazka, sa herë ndodhet keq në raport me ligjin, shantazhon përmes punëtorëve. Ajo që më bëri përshtypje dje nga deklarata e saj, nga deklarata e kurum, ka të bëjë me situatën ekonomike të kompanisë. Është skema e vjetër, skema e njohur. Ajo që i kësaj radhe nuk është falimentim, sepse falimentimi është bërë një herë më përpara, por që prezentohet si vështërsi ekonomike e kompanisë. Po si kështu? Cili është rezultati financiar i kurum për 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023? Cili? Të bëjmë transparencë, ndërkohë që agjensitë lizbatuese të këtij vendi, ato fiskale duhemos, duhet të verifikojnë deri në një çdo pretendim për vështërsi ekonomike të kurum. Sepse duke dalë nga tërmeti, duke hyrë në rindërti, duke vazhduar e duke patur një trend shumë të lartë, jo vetëm të sektorit ndërtimit, privatit, po edhe të atij shtetit në investime publike, e ku kurum ka dhënë kontribut domethënës, duke parë konjunkturën ndërkombëtare të çmimeve, dhe kufizimin e tregut ndërkombëtar, veçanërisht Ukraina-Rusia, ashtu me radhë në këtë periudhë. Patjetër, do e mos që monopoli kurum brenda vendit nuk ka qenë me humbje, ka qenë me shumë para. Shikoni, lodra me faliment apo vështërsi ekonomike tani që ndodhi dhe që duhet verifikuar se si u mbyll vitin më parë e kurum nuk duhet të përsëritet. Ajo kompani nuk na merr dot për budallë.